Me që Elona e nisi me festa, ti ke shoqëruar pa ashtu edhe personazhe të njohur gjatë tureve të tyre në koncerte, në vende edhe jashtë Shqipërisë. Më tregu pak për këtë marrëdhënien që ke me artistët shqiptar, edhe se si i presin ata jashtë, si funksionon, cilat janë këngët që ju kërkojnë më shumë ti, edhe çfarë të thon ty ata më pas. Çfarë të thon ty pas festës? Artistët apo? Artistët. Cila është marrëdhënia që ke me ta edhe marrëdhënia si kanë qenë këto turet që keni bërë jashtë kufive të Shqipërisë? Them të drejtën, janë nga eksperiencat më të bukura që mund t'i ndodhin një artisti ose atë që shoqëron. Vetëm të zgjidhin ty pikërisht. Po, nga që di italisht. Okej. Po, garantisoj që i kanë bërë një këngë ose ditë luaj mirë ose ditë futem aty ku duhet në dropet që ata kanë, edhe du të them që ne na pritin shumë mirë. Përtej asaj që ata kanë shumë, janë përtej mallit që kanë për ne, edhe mezi na presim, po dhe artistët kanë që ju japin, sepse aty kanë mezi presim që t'i shkojmë dikush nga Shqipëria kushdo që nga artistët dhe t'jen pjesë e festave, sepse pra të mblidhen. Si ka qenë turi i Luizit eksaktësisht? Çka ka pas, domethënë evente që i ka pasur këtu në rajonin ton, kam qenë pothuajse të gjitha dhe na kanë pritur po të themi nga artistët që kërkohet dhe pëlqehet më shumë. Të gjitha ja duan. Të gjitha këngët i din përmendesh, po thjesht të preferuara ime ta thash është. Është përjetësisht. Akoma s'ka dalë një që mua personalisht si DJ të më pëlqejë më tepër se sa ose ti në nivelin. Cilës i ke bërë remixit i kësaj? Kësaj dhe gjithëve. Po mund ta luajmë tani një herë ftohtë? Përjetësisht. Përjetësisht. Hanjer, ta kujtojmë. Kam këtu direkt bilet. Kur jeton në mundi, rrugën e qetat e ti, nuk e ti atë meritoj, pa shën dy syt në ball. Kam një jetë që kjo është kënga që i ka dedikuar Kjarës apo vajzës? Jo. Asnjëherë. Asnjëherë. Nuk e ka. Jo, më është. Shiko. E, më tregon pak Luizi kur doli nga shtëpia e Big Brother një vit më parë dhe që e pasuan koncertet e një pasnjëshme. Nuk e di si e pati atë rikthimin në koncerte pranë fansave. Ai ishte ai ideali i rregullt, mbaronte performancën ikte në shtëpi. Po. Po. Normal. Nuk është se vazhdonte natën kështu deri në orët e para të mëngjesit. Jo. Jo. Po Kiara sa herë merrte në video call se shumë kemi parë. Kemi parë nga këto plane që ej Kiara shihet me KJM dhe një tur me njerëz aty, një tur me njerëz aty mbrapa. E shoqërojnë gjatë gjithë kohës. Përveç se me që e kam për detyrë, po them. Okej. Okay. E shoqërojnë pa fund. Na thënë një episod bukur kur ndalonte policia, se e di që ka pas shumë nga këto. Po për shembull që në dogan. Ëh. Direkt trafik. Kam përshtypjen se nuk ju kërkonin dokumenta ose sa foto. Far, vetëm foto. Policët vetëm. U bë trafik, them se vini policët vetë, dilin. Duke tri kolegët. Hajde erdhi. Hajde erdhi Luizi, të bëjmë foto. A ishte ajo një edhe një ogur, domethënë një boost i mirë për karrierën tënde vitin e shkuar. Nuk është se nuk e patur punë dhe nuk e qenë aktive, po sigurisht ishte pas një figure që në atë vit ka qenë kryefjala edhe për ty. Po patjetër që kanë ndikuar. Unë pjesë e festave kam qenë gjithmonë dhe te pjesa private, domethënë personale e festave të mia, nuk kanë ndikuar pothuajse fare. Përveç se atyre, sepse po të njëjtin kanë marrë atë xhiro boja. Nuk është se tani ti Luizi çmimin? Jo. S'ta rriti fares. Jo. Se jo s'te rriti, se unë s'du vetë. Nuk është puna se unë jam njësoj. Vazhdon të jesh kështu humble. Me kom në forever. Publicitet edhe kthehemi pas orës 19 pas lajmeve. Pra kënga jote e preferuar është përjetësisht ajo që ke bërë mix, nga por në Luizit. Fakt nga të Luizit, por në fakt ti ke edhe këngë të tjera të preferuara që janë nga artistë të tjerë. Patjetër. Hanjer, shprehu, lirshëm, dhe pse i po, ketë preferuara këto këngë? Atëherë, unë këngët e mia të preferuara janë baladat e tjera dhe mendoj e kam një si po themi thënie time që muzika është e bukur se ka baladat. Okej. Okay. Edhe vet jam kështu shumë baladash që më pëlqejnë këto. Vet. Je shumë romantik. Po po shumë. Edhe këngët që bëj remix i zgjedh kryesisht baladat, po themi të projekteve që kam me artistin My Other Side që është New Jack. Që do flasim një ditë për këtë. Okej. Okay. Ndërsa për këngët që mua së fundmi më kanë pëlqyer shumë ose që kanë dalë
dhe do t'i mbeten. Po, nëse bëj një top 5 të 2023-2024, cilën do na rendiste? Një top 5 do rendis 2. Okej. Sa ato kam mendje. Albanian Dare Obsession. Okej. Kresha Lyrical Son Shake It. Okej. Kaq për 2024, përjetësisht është 2023-shit. Obsesion, fakt, që... është shumë e bukur. Do, me që Elonën e kemi këtu dhe është qyrë që me erë dhe se më kishtë të marrë shumë mali për ty. Se kam Big Brother Radio dhe mua me intereson pak ta lidh me Big Brother. Pa shumë këtë vit, cilin keti të preferuar, cilin ke më pak të preferuar? Tha Romeon dhe miqte okay. vetë, kurse do pa preferuarit nuk mi tha. Nuk t'i ka thënë, thua e shpejt pa preferuarit. Egla meriton. Ua. Po, po meritoni pse, sa i është dhe tip shu trendy cool. Më thotë. Jo, më thotë. Ku sa të? Ka ke pasur ndonjë përplasje ndonjë gjë apo jo thjesht nga ekrani? Për lojën, ë? Për sa i përket lojës. Për lojën me ne që mund të a thatë ju për mua që jam më i mirë offline se online? Po, edhe ai është offline. Do e ndroje me një? Lena sot. Ai është. Ishte okay. Perd për offline, bro. Offline, offline. E kam thonë edhe online. Do t'ja hapi mikrofonin kur kur t'jemi në transmetim. Shiko, është sukses, do thoja unë, për një artist, për një DJ si ty, që emrat më në zë të një reality show, të një programi, të një koncerti, ata që janë më në zë të momentit, janë gjithmonë në një bashkëpunim me ty. Dhe unë e di që nga ky Big Brother ti ke një banore të ose preferuar dhe në bashkëpunim ose dy. Të paktën na thuaj njërin prej jo, ose dy thash kot se nuk i diet deri në fund. Mm-hmm. Kupton kjo është ideja, po një e kena. Mm-hmm. A keni bërë ndonjë plan paraprak me ndonjë prej banorëve që janë aty, fjala vjen me Romeon që mund t'i miksosh diçka, mund t'i realizosh diçka. Po, kam bërë, i kam bërë disa, si më thonë që ja luaj nëpër evente kur jemi. O, që e ke bërë, thotho, që e ke bërë? O, Jonida, e ty e ti Benito për ora 2 e natës dhe moj. Unë e dua të remixin Benito. E bërë, po, se të kemi ekskluzive? Apo e ka dëgjuar Legionet? Ora 2 e natës jo, dhe moj. Jo, e kam quar atin privat. Tani do ta luajmë qik live, se e meriton na jo këngë, që të bëhet... Unë vetëm, unë do ta kem te celulari që nuk e di ku e kam. Djalin, e ndihmoj pak me celularin e Benitos. E ka lënë andej, e ka lënë andej. Ja, të do vinë ta marrin edhe ta vinë. Pak fare, si kur të publikojmë. Si, okay, nuk e di ke leja, apo jo, për ta për publikuar. Që? Jo. Është remix e mojë, është këngë. Jo, më pse, pse për qa, për qa du. Jo, jo, është remix e këngë. Edhe pasaj të vje letra nga prokurorija. Ama, se sot kemi dëgjuar shumë letra, prokurorija, gjykata dhe politikë. Nuk jam, nuk jam. Thjeshtë që dojmë e të thonë që... Aty të shpia do t'i qik humor, kaq. Duhet pak më shumë humor. Nuk e di, do me thë. Nuk e di, do me thë. A do hyen ndo njerë në Big Brother, Benito? Me pyeta, po, tha jo. Po sot ka qënë me Petrinën. Po, do me thë, do futesh, apo... Po është i zënë me punë. Po sot ka qenë me Petrinën Elona, kështu janë që janë parë të dy. Edhe kur shihen me një nga produksionit, aha. Diçka po ndodh. Diçka po ndodh. Direkt. Edhe aty për shembull unë shok kam Julin dhe Romeon më shumë, edhe kur erdhi Romeon takoi direkt. Ja, i tha, i boni, a çka ke? Ma ka thjesht e njoh nga jashtë takova kaq, nuk jam ai tipi që kështu domethënë tip. Nuk flet, tumbi që çon mesazh. Ja, është djalë. Tani ora 2 e natës, ej, por i kthehet kënga. Ora 2 e natës dhe moj. Më çaj kom çupo. Kjo ka qen duke. Jam gjithë sy e vesh për të pritur këtë remix të ora 2 e natës. Se pa 2 e natës nuk mbyllet ky Big Brother, edhe nuk e di si do të jem prime në vazhdim, do kapin dhe 3-shin dhe 4-ën. Imagjinoj sikur të ketë edhe pak humor. Super dëshirë. Ekzin atë. Po ndonjë frazë kështu të Ledionit ke futur aty te kënga te ndonjë nga këto. Pra ne nuk e kam, nuk e kam sepse hasa një në Instagram që do t'ja marr aty. Shikoni sikur ta dija. E, është fantastike. Po, më le ta dëgjojmë çik më shumë. Po, që është dem. Po, ja kam çu vetëm, ja kam dërguar në WhatsApp. Kur e ke, kur e përgatit, kur e nxjerr nga fura? Do bësh edhe këtë. Do e bëjmë. Do bëj ta kemi.
Po, do luhet ajo. Tash nuk kam këngë koreane aty, s'm prish punën. Do më thon kur të bëhet after party i Big Brother, do të hapet ora 2 e natës. Ora 2 e natës dhe kam përshtypje se çka një parandjenjë rida që ky party do të quhet Kape Prime-in. Kape Prime-in. Shumë faleminderit që ishe me ne. Të urojmë shumë suksese dhe mirëpresim me shumë dashuri të gjitha punët që do nxjerrësh më vonë, po më shumë nga të gjitha un po pres orën 2 të natës demoj. Kurse un po pres edhe një dy dasma anëre që kemi bashkë. Shumë suksese. Faleminderit që ishe sot. Faleminderit ju. Faleminderit që ishe sot me ne. Faleminderit.